Një fenomen i çuditshëm ka ndodhur në plazhin e Shëngjinit. Deti është tërhequr me rreth 20 metra, ndërsa qytetarët dhe vizitorët e rastit e kanë parë me habi. Specialisti i mjedisit Jak Gjini tregon mbi shkaqet e tërheqjes së detit, ndërsa shprehet se një fenomen i tillë nuk është parë prej 10 vitesh. Në fakt, si që keni vërejt edhe ju, kjo është një tërheqje jo e zakonshme, që nuk ndodh shpesh dhe nuk njofim në i periodicitet këti largimit e ujrave të detit në bregu, që bëhet më e dukshme së dëmos në plajët rënore, si që jemi këtu në plajën e Shëngjinit. Duke qenë që plajët rënore, veçanërisht plajët e Shëngjinit, ecën me 10 drejtim thellësis me 10 metra dhe për të kap një nivel saktuar thellësie, pra ne i shërben edhe një si plajsh masive shumë i përshtatshëm. Du të them këtë që ndryshimet në nivelin e ujrave dhe largimi i ujrave nga bregu e ban shumë ma të dukshme në këto plajshë, por nuk është kjo. Kryesorja është kjo lloj dukuriet lidhet me pozicionin që ka hana në raport me tokën dhe me diellin. Dihet që forca tërheqësi që ushtron hana ndaj planetit ton, ndaj tokës, shfaqen me ato fenomene që ne i quajmë batic-batic, pra me nëritje të nivelit të ujërave, me nëritjen vertikalit nivelit të ujërave, naturisht këtë fuqi tërheqësit të tokës ne nuk kemi si ta shofim në kontinent, vetëm në trupat ujor, ku matë dukshme janë në oqeane, ose në brigjet e dyne, ku banë matë dukshme, sepse në detë hapur nuk dalohet me sy të paktën, dhe në kushtet e venit tonë, një batic normale, leviz 30-40 cm, afër Dubrovnikut manëveri arrin dërë 1 metër lartësi, që me ndryshimet e klimatikët, ekspertët po thonë që kemi një ngritje dhe besoj kjo po justifikohet nga jo që a shohim në breg. Në këtë rast, ka ndodhur kjo tërheqje që e kemi vërejtur afërsisht para 10 viteve më përpara, pavarësisht se regjimi batic-batic ndjehet vazhdimisht, për pozicionin ne ditët që flasim, në ditët që ne kemi vërejt këtë fenomen, është i tillë që përveç forcave tërheqje që ushtron hana ndaj tokës, në ciklin e vetë lëvizës i satelitit tokës, në një rrafsh konjunksioni ndodhet edhe dielli.